Të dashërmi që të televizionit të uta, falimin që e er një të stacionuar me kanalin ton, do të vazhdojmë të një për të zbuluar talent të rinjët cilë të cilët janë në kumune në Ulçinit. Ka muzikantë shumë, ka sportistë shumë, ka piktorë të shumë të cilët janë në moshtë të re. Nërmëllirë sotë, këtë mëngjes mëneve në studion e emisionit të mëngjesit të ditë të re, është njëri prej tyre. Aja ka pasion kitarën edhe është e besoj edhe njën ndër instrumentet më të preferuar, sepse edhe e ka përzjedhur. Me neve në studio është Gabriel Jankovic, për shëndetje dhe mirë se erdhe. Pëllimin që jemi neve në studio. Pëllimin është shkënesimet vërtet që të kam këtu, edhe je i përgaditur, si që shohin edhe shikuesit si të tanë, kitarja është me vete, edhe e besoj se diçka do na ekzekutosh në fund të bisedës, po. ki përzjedhur e besoj një, një pikë muzikore të bukur, edhe do të knaqen edhe shikuesit. Do të flasim pak për muzikën, Gabriel? Mundet. Pse ke vendosur ti për shkollë të muzikës? Sepse unë në e kam muzikant dhe vendosa që të isha si të daja i. Daja ish muzikant, adhe ti pikrisht për këtë e ki përzjedhur, të kam bështetur edhe aj? Po. Të ka thënë shko në shkollë të muzikës, do mësosh gjërat bukra? Jo, për atë gjënë me kam bështetur nëna. Nëna isha jo e, e, e cila më tepër për ka, ka pasur kohë ndoshta dhe të, të meret me ty edhe të shoj edhe në shkollën e muzikët, për bravo dhe për nënën që ndanë kohën ke përzjedhur kitarën. Pse? Sepse më duk një instrument i bukur dhe i cili ka... Ka besoj tingullin ma të bukur? Po. Mm -hmm. Edhe tani e ke mësuar, e ke përvecuar? Po. Ka më shtruar shumë, jam munduar që të f... jemë i miri. U uh, bravo, do të thotë, je një djallë ambicioz, një djallë i cili ka dëshirë të luftoj qdo herë më te për për vete. Në cilën klasë jetë shkollës muzike? Unë jam në klasën e ditë të shkollës e muzikës. Dhe sa koki, do të të prej që dvi vite je me kitarë, apo ke ki bërë në fillim tjeshtë vetëm orë muzike, që të mësosh qëfarë është muzika, pas te ke përzjedhur kitarën? Jo, me një herë kam filluar me gitarë. Uhum. Do të sot ti nuk e pasur nevoj që të shkosh edhe të vendosh cilin të, instrument, ti e ki pasur të përzjedhur. Qëfar me son me tepër? Me tepër me soj nga solfegja, ja. Cilët janë do Cilët janë ato kompozitor të cilët ti preferon, ose janë pak më të letë ndoshta për ti e ekzekutuar? Nuk di... Gjithi ke një soj e besoj? Yes. Po. <laughs> Bravo. Po, ke marrë pjesë në ndoj një garë? Jo, nuk ka marrë, për tani po përgatitëm për një garë në prilë. Ah, okay, ke garë në prilë. Edhe që farje duke mësuar? Jam të mësuar dy kompozitësje, të cilat të ka në mirë në tëndë dhe, dhe alegro. Mm -hmm. E besoj që janë për grupë moshën të ndë? Po. Edhe tjertë du t'jenë në atë garë, po. grupë moshën e ote, shokë të besoj që Janë Nuk kemi sigurët, por. Ke marrë pjesë në ndonjë një koncert, ka pas mundësi dikush tjetër të shokë talentin të në? Ka marrë në pjesë në shumë koncertë, disa i ka marrë në pjesë në shtepinë e kulturës dhe disa në shkollën e muzikës. Uhum. Këtu do thotë në ulqinë, me qëfar je prezentuar? Jam prezentuar me shumë, shumë loj, kompoz kompozicionesh, Zizionesh, po. Dhe... I ke përzjet zjed... vetë ato? Jo, ato mi ka përzjet profesori i mbane Mëshanoviq. Mm -hmm. Do të të aja bën përzjetin se cilat kompozicione oh. do i ekzekutoni në për uh, koncertet ndryshme, Po në përgara, ke vendosur ti se cilat do t'i ushtrosh apo profesori? Ate për një me ka pyetur, a do në të përshilohem kompozicion të ri, apo do të zgjedhim këtë vjetrin dhe një tjetrin më ka zgjedhaj. Edhe je i knaqë? Po. I ke mësuar? Po. Me ndonë që ishte mjaftushme që ti atjetë më është ndonjë medalje? Nuk jam i sigur. N deri në pril kemi kohë mjaftueshëm rrëth një muaj që ti të pa. ushtrosh. Ushtrona dhe në shtëpi? Po. I bezdis të shtëpis, qëfar të thojnë, është bol tani, apo është e mjaftushma e, ose qëfar ke mësuar ti në shkollën e muzikës? Jo, nuk më thojnë asgjë. As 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 po, kur keni festa familjare, je ajtë ti ajtë që i argëtonë familjarët, e merti kitarë? Jo, kitar? shpesh, ama... Ke dëshirë? Kam dëshirë. Ke dëshirë të bësh surpriza të këndshme? Po. Ke mundësi ndoshtë të, të shoshë, se tani interneti ka bërë bujtë të madhe dhe në për internet mund të mësosh tani gjdo gjë, po thuaj se gjdo gjë. Ke mundësi ti që të, të gjesh diçka në internet, të hullumë toshë dhe të mësosh diçka tre, apo jenë dhe mëndoshtë i vogël? Ka mundësi, por Them se jam e ndër pak i vogët. E mi aftushme është kjo se qëfar ti më sonë në shkollë në, në, në muzikës. Po mirë, Gabi, tim më tregoa dhe diçka tjetër. Me të vazhdosh me kitarë edhe në të ardhmen? Po, me të vazhdoj. Edhe kur të rritesh? Nuk jam i sigur të e para E paramendon vetën se do jesh pjesë do një grupi muzikor, cili do bëj muzikë në për gjithë malin e zi, por edhe jo vetëm malë zi, por do dalë jash ulqinit edhe malit zi edhe Evropës. Do bësh Ndo i famshëm një ditë? Ndo shto. <laughs> po mirë, shokët të tuj, janë gjithë të mirë si ti? Po. Edhe ato janë shumë të mirë. Qfar kjeti me të për qfar të pëlqenë? të marrë pjesë në këto ekzekutimet që i bën solo apo duo? Solo. Vetëm solo, je më i sigur në vete? Po, dhe i kam më këllaj. Pse? Sepse di se jam vetëm dhe nuk kam nevoj që të përcjallë dikën. Mm -hmm. Ajo kur për cjellë dike tjetër, e, ndoshtë të më tej për pak të streson, a du dala i mirë, a du kombinohë është ti? Nuk di. Por ti gjithsesi ve, vet je shumë më i sigurt. Po. Në rregull. Tani për funda, ke përgatitur diçka? Kitarja është shumë e bukur. Ke përgatitur ti diçka për shikuesit tan ti zgjom në mënyrën më të bukur këtë mëngjes? Po, më unë kam përgatitur një kompo zh... Zh... kompozicion zh... po i, e cila quhet Allegro. Aha. Kjo është njëra nga ato me cilët do të do shkosh do marrësh pjesë në gala. Po hajtë të shohim, unë nuk di të vlerësoj, por e besoj që shikuesit do mund të vlerësojnë, do shohim se qëfar do të tojnë ato, nuk kemi mundësi, por kur të takoj në rrugë, do të të tja idealit që nga ke kënachur në televizionin të uta. Hajtë të shohim. bravo, mua më pëlqej, për mua ishte perfekt, nuk je nevoj të përmisohesh më, por ka që ne kuptoj, <laughs> jemi argëtuar, Jemi shoqruar, e besoj që edhe për shikuesit tani ishte njësoj e knajsh me sa dhe për mua, të falenderoj shumë që ishe me neve në studio dhe ndave kohën të nde, me shikuesit e televizionit të uta. Besoj të do mash pjesë në gara të shumëtaj që do të kemi edhe musafir, të flasim të komentojmë ato gara se si ki dalë ti i knajshur. Unë dëshiroj shumë suksese. Falimin derit. Falimin derit ishte knasimet vërtet. Misë së dashur të televizionit të uta, me neve në studio ishte Gabriel Jankovic, një djalo shumë simpatik, e cili me kompozicionin e ti të cili në ka përzjedhur në fakta, e është nga kompozitorit e njohur, në ka rëgëtuar të gjithve, në ka zgjohar në mënyrën më të bukur, dhe unë në shpresoj se edhe juve ju ka pëlqyer. E falenderoj Gabin që ishte me neve në studio, ju falenderoj edhe juve.